Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ndahet nga jeta nga sëmundja rënd aktoreja e humorit. Lajmi i hidhur vjen nga Kosova, ku mësohet se ka humbur jetën aktoreja e humorit Drita Duraku, e njohur si nusja e Gostivarit, një aktore brillante e cila ka luajtur shumë role dhe ka dhuruar shumë buzëqeshje. Lajmi është bërë i ditur nga një postim i gazetares Radie Hoxha. Rest in peace Drita Duraku, nusja e Gostivarit, pushon në paqe artiste, një jetë qeshe me humorin tënd, sot po qajm, Zoti të mëshiroft në atë botë, shkruhet në njoftim. Ngushëllime familjarve. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.